Sinjalizimi për goditjen, tani hapësira e tëra, e mentor Zhdrellës. Në zonë, vjen goditja Zhdrellës dhe vjen gol i parë në ndeshje. Kalon e përsi, herët skuadra e Llapit. Goli realizuar nga qendrë ndrojtësi Elvis Prenqi. Parkim fantastik i mentor Zhdrellës. Minuta e tretë e sfidës, vjen goli i parë në ndeshje. Do ta shohim edhe një herë në xhirim të ngadalësuar, është ky presion i hershëm i skuadrës së Llapit. 3 goditje nga këndi. Nga këmbët, nga Muhamet Huseini. Mjaft mirë në fazën defanzive. Ja, shohim edhe një herë. Ja, Harkimi. Dhe më pas në mesin e dy futbolistëve, dy qendrëmbrojtësve. Vjen qendrëmbrojtësi i skuadrës së Llapit për